Përshëndetje zonja dhe zotrinj, jemi rikthyer me këtë transmetim të drejt për drejt në kanalin e tretë të RTK-s. Jeni me studion e Hapur, është java e dytë që po flasim për ikjen e të rive nga Kosova. Komun pas komune po e shohim se çfarë janë duke bërë qeveritë lokale që ikja të ndalet dhe çfarë mundësish po ofrojnë komunat për qytetarët e tyre në aspektin e punësimit dhe të mirëqenies sociale, si dhe temat të tjera që kanë të bëjnë me interes të qytetarëve. Sot do flasim për Gjakovën, ku në studio kemi ftuar Durim Halilaj, drejtori financave në komunën e Gjakovës. Zoti Halilaj, mirë se erdhen. Mirë se u gjeta. Me ne në studio, po ashtu është edhe Agon Batusha, shefi i grupit të asamblejës dhe televizijës vetëvendosje në Kuvendin Komunal të Gjakovës. Zoti Batusha, mirë se erdhen në RTK. Faleminderit dhe mirë se u gjeta. Po e filloj me ju, zoti Halilaj, si është gjendja në Gjakovë sa i përket largimit të rive? Kemi pasur që gjithandej komunave të vendit ka të rinj të cilët po lëvizin prej Kosovës, po thonë për një jetë më të mirë, për aspektin e punësimit dhe çështje të tjera. Gjakova është pothuajse në gjendje e njëjtë si në krejt Kosovën. Në të kaluarën për shembull vitin 2016 kjo gjendje ka qenë më alarmante. Tani rastet në komunën e Gjakovës mund të qenë individuale, me pajisje me viza, punë dhe pothuajse në raste individuale të cilat të rinjt kërkojnë një jetë më të mirë. Zoti Batusha, ju jeni njëri aktiv, kryetari i qendrës së vendosjes në Gjakovë, po ashtu edhe shefi i asamblejistave, jeni në kontakt me trit. Çka po thonë qytetarët e Gjakovës, bashkëmoshatarët e tu? Bashkëmoshatarët, po jo vetëm bashkëmoshatarët, ikja i prek gjitha moshat, pos moshës së tretë, ata në përgjithësi nuk janë të kënaqur me gjendjen në Kosovë, kanë humbur shpresën. Na muj më kthy 20 vite pas, sepse na tash po festojmë 20 vjetorin e çlirimit dhe muj mi kujtu shumë kallaj atë që para 20 viteve jemi kthy në rënoja, me plot shpresë për të ardhmen e vendit tonë, për më punu për vendin tonë, mi forcu vendin tonë, dhe tash ja ku jemi mas 20 vite, pa na detyruar asnjë armik i jashtëm, po nga parregullësitë e brendshme, nga kriminaliteti i brendshëm, atëherë të rinjt po vendosin mu largu prej vendit për me gjetë një jetë më të mirë. Nuk janë duke u larguar vetëm ata që nuk janë të papunë, po dhe ata që kanë paga të mira, bile në disa fshatra që patëm takime, disa thonin që edhe shefat e tyre po largohen. Unë mendoj që kjo vjen për arsye që sistemi jon shtetëror, sistemi institucional ka dështu në arsim, në shëndetësi, dhe kur ata shohin këtë gjendje me cilën përballen edhe me padrejtësi të shumta, jo vetëm në institucione komunale, po edhe në ato shtetërore, siç janë edhe në gjykata, në polici, edhe në për ministri të ndryshme, atëherë ata mendojnë që më mirë të shkojnë jashtë, ku nuk i njeh askush, por që ndjen më rahat të bëjnë një jetë pa telashe, ku kanë një jetë të paktën më të sigurt për fëmijët e tyre, sepse gjithë ideja është që thonë që ku mi rrit na fëmijët kur ata të lindin apo kur ata të rriten në një vend ku gjithçka është duke shkuar mbrapsht. Zoti Halilaj, ku mi rrit fëmijët në Gjakovë? Në vendin ku kanë le, është vendi jonë, duhet të ndërtojmë vendin tonë, është vend që nuk do të dorëzohem që shpesho me 50.000 se magonin. Komuna e Gjakovës për këtë çështje ka bërë dhe veprime konkrete. Janë disa linja buxhetore të cilat të rive ju jepet mundësia të krijojnë aktivitetet e tyre, të jepet mundësia të gjeni një vend punim. Unë kisha deshti të ceki 3-4 veprime që ka bërë Komuna e Gjakovës, është buxheti të cilat qoftë bursat në arsim për të ri, qoftë në kulturë janë subvencionet që jepen për të rit, po ashtu Komuna e Gjakovës ka bërë dhe panairin e punësimit me 15 mars, e kem pas panairin e punësimit me bizneset vendase, po ashtu edhe komuna si organizatore. Në këtë aspekt kem kriju thuajse një treg të cilat të rinjt të Gjakovës mund të gjejnë veten e punësim. Aty janë proklamu apo qysh na kanë thonë neve nga organizatori dhe nga bizneset rreth 700 vende punës, të cilat i kërkojshin bizneset. Ka qenë një organizim shumë i sakt, sepse
ki mujt të gjenë vetën të rinjt edhe aty normal një i ri ka taku biznesin, ja ka jap CV-n e tij edhe ka shku puna marë. Po ashtu tek punësimi i të rive në komuna Gjakovës për vitin 2018 dhe 2019 është duke përjetuar një investim që nuk ka përjetuar të kalunin. Shifrat flasin vetë, janë statistika që nxjerrë edhe prej faqes komunës, po ashtu edhe prej organizatave tjera. Në vitin 2018 ne kemi shku dikon rreth 11 milion euro investime kapitale, se në mënyrë indirekte krijohen vendet e reja të punës. Po ashtu si vjet e kemë një investime kapitale rreth 25 milion euro, qoftë nga buxheti i komunës, qoftë nga buxheti i qeverisë, se shoh këtë rritje të rritë e Gjakovës mund të shfrytëzojnë për gjetjen e vendet të punës të tyre, edhe ju kisha apelu që si të ri të ballafaqohen me tregun e punës dhe të gjojnë vetën aty, po jo të morin rrugën për të gjetë një jetë më të mirë, se nëse marrim me shifra. Me sa thot drejtore, kemi pasë që interesimi për punësim kryesisht është në institucionet publike. A keni marrë hapa konkrete, di që komunat nuk janë ato që krijojnë vendet punës përjashtu sistemin e arsimit dhe administratës komunale, me sa të komuna është ajo e cila krijon lehtësira për bizneset që ato të krijojnë vendet të reja të punës. A keni bërë diçka në këtë drejtim? Për këtë punë diskutova, ne kemi krijuar dhe këshillin partneritete publiko-privat. Janë bizneset e komunës që janë anëtarë të këshillit, bizneset e Gjakovës që janë anëtarë të këshillit, po ashtu edhe komuna si koordinator e tyre. Gjatë kësaj periudhe kohore ne diskutojmë vazhdimisht me ta me bo orientimin e investime kapitale për bizneset, për lehtësira tyre, po ashtu në drejtorinë e zhvillimit ekonomik kem grande për biznese, që automatikisht ndikon, është një ndër kriteret për punësimi i 1 ose 2 ose 3 në bazë kritereve si qëtë drejtoria e zhvillimit ekonomik. Tani me kem edhe zonën ekonomike amerikane, e cila do të vjen në Gjakovë, e që konsideroj një arritur e madhe për komunën e Gjakovës, automatikisht kjo zonë jep formën sepse të punësu, do të kem vendet të lira të punës shumë. Përmbledha si të nësi, ama janë linjat buxhetore të cilat me knatësinë më të madhe në të rive ju japim format e qoftë me plan biznesi, qoftë me mbështetjes. A kanë drejtori përmendi disa investime kapitale në komunën e Gjakovës dhe tha që po ndikojnë në krijimin e vendeve të punës, si po i shihni ju këto investime që po i bën? E para janë vetëm vitin e kaluar sipas raportit zyrtar të drejtorisë komunale të arsimit janë rreth 350 nxënës më pak se vitin e kaluar. Kjo tregon që vetëm me prind ata, një nënë dhe baba me shku, nëna dhe baba bashkë me një fëmijë, pavarësisht 3.000, minimalisht 3.000 banori kemi mangu, plus të tjerët. Kjo është një gjendje alarmante, pavarësisht që institucionet nuk dojnë mi pranu. Këtu problem është pamundësia për mi zhvillu një jetë. Ne në vend që të punojmë se si t'i thithim investimet nga mërgata jonë, ne po krijojmë ikje të reja nga vendi ynë. Kjo tregon që në përgjithësi si shtet, si qeveri edhe qendrore, sepse e thamë që komuna ka pak kompetenca në këtu, po si qeveri qendrore, edhe me ato kompetenca që ka komuna, nuk kemi një plan konkret se çka të bëjmë na me të rit, çka të bëjmë edhe me zhvillimin ekonomik, por komuna nuk ka plan strategjik për zhvillim. Drejtori përmendi disa po nuk janë, është tjetër të kesh një plan strategjik me cilin bazohesh dhe zhvillohesh, është tjetër të thuash me bë plane ad hoc. Planet ad hoc zakonisht bëhen në bazë të preferencave apo në bazë të si thot kryetari i komunës, në bazë shijes time, po nuk është një plan zhvillimor ashtu institucional i mirëfill. Për drejtori përmendi punësimet, po nuk e di drejtori pak me dalë në qytet, edhe në fshatra, të qëndroj në kafe dhe të bisedoj me qytetarët, gjithë e pranojnë një fakt të cilin e opozita që një kohë gjatë të themi, punësimet duhet të jesh antar i një partisë në pushtet për mu punësu.
Kjo është shqetësimi më i Kjo madh është shqetësim në institucione publike, ala pa s'ka nevojë fare me shiku kush testet apo diçka, vetëm me shikon listën kush ka konkurruar dhe më njëherë unë personalisht 90% rasteve e gjej kush ka më punësu, pavarësisht që janë edhe 1 muj, 2 muj procedura, sepse di në bazë të linjave partijake se shkojnë. Ish kandidat para asamblejë të AK-s, të PDK-s, pothuajse gjithë janë punësu, familjarët e tyre pothuajse gjithë janë punësu, kështu që çfarë mesazhi na e japim trive? Panajiri i punës ka qenë është një sukses, është projekti i Gizit, jo i komunës, komuna ka qenë partnere. Unë kom vizitu Panajirin bashkë me lëvizjen, me përfaqësues të lëvizjeve vendose dhe deputet lëvizjeve vendose, kemi bisedu me bizneset, kemi bisedu edhe me organizatorët. Këtu ka një problem që të rit nuk po orientohen mirë në aspektin e profesionit tyne. Shumica po shkojnë nëpër gjimnaze natyrore, në gjimnaz natyror, po shumë pak po ka në ekonomi, në shkollën e mesme teknike, me cilet shumë a shumë ka nevojë bizneset për këto drejtime, se sa për shkencat natyrore të cilet edhe janë mbi ngarku. Numri i nxënësave në drejtimin e shkencave natyrore është mbi ngarku, kështu që është një thirrje për komunën me riorientu arsimin e mesëm, që me bë masa për mi sugjeru ose mi shty të rit me shku ka shkolla mesme dhe teknike. Drejtor, nëse mund edhe pak, subvencionet, është vërtet se subvencionet të rit dhe gratë janë të cilat marrin pikë shtesë, vetëm se janë të ri dhe janë ose është grua, marrin pikë shtesë, por mangësia e subvencionimit është se nuk subvencionon startupet. Të rit nuk kanë biznese me cilat tash më shku në komunë më subvencionu, ata dëshirojnë të krijojnë një biznes, edhe komuna nuk ky lloj subvencionimit nuk i jep startupeve. Kështu që më njëherë të rit subvencionojnë bizneset që janë aktuale, që mund zhvillohen tutje dhe të krijojnë vendet kanë pengesa, sidomos të rive është problem qasja në kapital. Me këto kamata, me këto kushte të kreditimit, po secili qytetar ka problem, po sidomos njëri i cili sapo dëshiron të themelojë diçka, ka tepër problem u kyç. Prandaj subvencionimet duhet mi shikuar edhe ne si komunë, po edhe qeveria qendrore që mi mbështet startupet, sepse këtu është të trit mi mbështet ide të reja dhe jo vetëm bizneset aktuale, sepse në bizneset aktuale kryesisht janë ato që kanë kriju kapital të madh dhe të rit janë shumë pak pronar të këtyre bizneseve të mëdha. Po flasim, mbesim edhe pak tek çështja e arsimit, drejtor. Desta më në 2 pika që Vendi agone që nuk pajtohen normal, tek punësimet partijake vazhdimisht opozita ngrit këtë çështje, po nëse nalem edhe analizojmë listën, po ashtu kryetari i komunës Arlian Gjini ka publikuar listën edhe në 6 mujor edhe në është dalë raporti vjetorit të punësuara, nuk gjon njerëz që nuk janë partisë të gjitha partive. Nëse Gjakova është e vogël, po ashtu edhe Kosova në secilin e dim ka anon, ki antar të VV-s, ki antar të Alternativës, ki antar të LDK-s, ki antar të PDK-s, normal ki edhe antar të Aleancës, sepse Aleanca nuk mundesh mi thonë je Aleanca, nuk mundesh mi punësu këtu. Lista është e hapur, tash mund të bëjmë akuza kundër akuza në mëzvete, po nuk kisha dashur me hinë tema ma të theluta në këtë aspekt. Arsyeja është shumë e thjeshtë se edhe agonia është vetë në ato lista që janë edhe antarët vetë, nuk është që është bo politizimi që shpe diskutojmë. Ndërsa tek bursat, me qëllim të profesione deficitare, Komuna e Gjakovës tani me ndonë bursa për ato profesione. Përderisa kemi ekonomista shumë, nuk kemi një geometër ose një inxhinier, na Komuna e Gjakovës tani me ndonë bursa për ato profesione që janë të domosdoshme, ndërsa tek plani strategji më të mirë nuk ki, sepse të lesh një kuotë investime kapitale. Të gjitha kategoritë tjera janë kategori të cilat mund të shpenzohen edhe mund të ndihmojnë dikuj me qoftë me subvencion ose çka, ndërsa investimet kapitale është kategoria më e rëndësishme për punësime. Komuna e Gjakovës me veç nalem edhe analizojmë kurbën e rritjes investimeve kapitale është trefishu. Nëse në 2016 ne kemi pas investimet kapitale 3.7,
ndërsa në 2017 Janë hap të gjitha rrugët dhe po punohet gjithandej nëpër rrugët e Gjakovës. Kjo është sakt. Kjo është ajo që A janë të punu mirë komuna në këtë rast? Jo, falem desha veç me diskutu në bazë atë shifrat të komunës. Nëse në 2016 kanë qenë 3.7, nëse në 2017 5.4 investimet kapitale, në 2018 kanë shku në 7.5. Në 2019 kemë 9 milion prej buxhetit komunës. Nuk po flas për investimet që kanë ardhur nga qeveria Haradinaj. Janë dikon 20 milion që kanë ardhur nga qeveria Haradinaj, edhe këtu e shohat atë mundësinë e krijimit të vendeve të reja të punës, po ashtu edhe zhvillimit të Gjakovës, e cila ka mbetë një zot qore. Të shtru rrugë? Të shtru rrugë, kriju. Jo, ajo që duhni repliku drejtorit për të punësimet, së pari ne nuk duhet mi këshyrë qytetarët as pak prej subjekteve politike, po vetë lista që ka publiku komuna, kemi pa dhe reagimin e partive opozitare, po jo që se kanë pranu edhe prej pozitës, 70% të punësunve janë të AK-s, PDK-s, PSHTK-s nismes. Edhe jo rasisht e kom thonë që kjo shkon me lista, është me kuota. Jo zyrtarisht pranohet edhe prej zyrtarëve të pushtetit që janë me kuota të caktuara, ata që punësohen sidomos në arsim, punësohen me kuota qysh vjerani, tash diku qëllon të mos jetë antari i subjektit partive në pushtet, po ajo që duhet mu përkra është meritokracia dhe profesionalizmi. Të desha të pyes, a duhet të vijë në shprehje profesionalizmit dhe meritokracia? Kjo qeveri komunale e ka premtu, vetë kryetari i komunës e ka premtu që do të bëhen publike konkurset, e ka premtu në fushat zgjedhore, do të ketë inqezime të bëhen publike dhe asnjëra nuk bëhet publike. Madje ne tash jemi të shërtu mundësinë që të bëjmë kërkesë në komunë që në çdo test apo intervistë përgjithësi në procedurë, në intervistë procesin e punësimit. Ti pranishëm njëri prej asamblezëve tonë si vëzhgues, se normal nuk kemi qasje, është komisioni i pavarur, po si vëzhgues, po qysh është rregulluar me ligj kjo çështje, a mund të ketë vëzhgues në me ligj lejo. Me ligj vëzhgues lejo. Të gjitha punësimet që ndodhin në komunën e Gjakovës në institucione, se tash tema ke flasim për institucionet është një organizatë që i monitoron, është mapi që i këshyr kriteret ta kanë shku mirë ku janë, po nëse ka një shkelje ajo ndalohet. Fatmirësisht në komunën e Gjakovës, fatmirësisht, nuk e them ashtu, po në komunën e Gjakovës asnjë konkurs nuk është anulu. Përderisa nuk është anulu asnjë konkurs, nuk e shoh. Dy janë anulu, vetë në administratën komunale. Për cilët janë sharru, pastaj edhe janë shpallur. Një është, po është një anulu, se s'ka pas ndoket, nuk e kam plotësuar kriteret kandidat, ndërsa konkurset e tjera kanë vazhduar. Është mapi i cili zyrës burimit njerëzore e monitoron vazhdimisht edhe e shet që nuk ka pas shkelje. Po se kish pas shkelje që diskutohet. Po aditish është proceduralisht më konë gjitha në regullën, vetë kam qenë antar i komisionit aksionar në stacion të autobusave në mandatin e kalu, dhe pastaj unë jam duhet mi bo për zgjedhjen e bordit, bashkë me kolegët e mi. Dhe unë e kom pa se si shkojnë gjanat, edhe kom qenë monitorus në mandatin e kalu të testit për mësimdhans, kur boga i konkursi që më duket qatet mësimdhans u pranun për një kohë shkurt, dhe unë kom qenë antar i komisionit po pa drejt vendimares, po si vëzhgues tash që po thoj. Dhe kurkush nuk e garanton që çaj test që bëhet, nuk e marr kandidati në shtëpi më herët, ose antari i komisionit nuk i tregon atij, ose kur të në pyetje në mënyrë verbale, me gojë që bëhen pyetjet. Kurkush nuk e garanton që aty ka më pas diçka drejt. Ka ndodhur që dikush u dal për 2 minuta jashtë prej zyres, dikush ka dalë mas 30 minuta, ai që u dal për 2 minuta është pranuar. Dhe në raste të vërtetune, përndryshe herën e fundit në shëndetësi kemi pa reagimin e një qytetare që u ka në televizor nacional, ku dy të punësun në shëndetësi, dy të janë familjar, njëri i drejtoresë së shëndetësisë, tjetri i kryetarit komunës. Tjetra në fakt, se dyja kanë qenë grave. Po tash na mujmë me thonë proceduralisht, na mujmë i knash ligjin çu dojmë. Po pastaj në detaje fshihet djalli. Në detaje aty pastaj fillojnë të gjitha këto parregullësitë, favorizimet, sepse sistemi i pikëve, sidomos në pyetjet me gojë varet prej
komisionit qysh duhet vlerëson edhe kërkush nuk e monitoron Unë kisha komisionin. sugjeruar agonit të kërkon dokumenta zyrtare qasje, mund të shkon secilin konkurs të këshyr pikët aty, po ashtu tash nëse folim në raste të veçanta, ne kem pas konkursit tani në arsim të cilët në qerdhe as nuk e njoh, edhe supozohet që janë partive opozitare. Po e kam mush kriterin, është sot e punësune, pavarësisht se Aleanca Ardian Gjini udhëheq me Gjakovën, janë për krahas të flakt të mimoza kushtare. Ç'është është gjendja me arsim në komunën e Gjakovës, flasim edhe në aspektin e infrastrukturës, por edhe në cilësi. Po, në arsim në vitin 2019 është rrit buxheti për investime kapitale. E kemi qitë disa kritere, po një ndër kriteret është që shkollat e komunës Gjakovës mos të jenë pa nxëmje qendrore. E ke marrë gjendjen, janë dikun rreth 18 shkollat e cilat nuk kanë nxëmje qendrore, nxehen ende me stufa. I kem buxhetu për vitin 2019 150.000 euro dhe gradualisht kjo deri në vitin 2021 asnjë shkollë në komunën e Gjakovës nuk do të jetë pa nxëmje qendrore. Po ashtu kem do 2021 sepse gjendja ka qenë ashtu. Gjendja ka qenë prej 52 shkolla me stufa. Ende shkolla me stufa. Po ashtu tek nyjet sanitare ka qenë gjendje më rrushme. Kryetari i komunës 3 muaj rresht ka vizituar shkollat me pa gjendjen e tyre. Dhe automatikisht kem bën një plan, e kem këshyr sa na kushton, janë të buxhetuar në pjesa e nyjeve sanitare edhe pjesa e stufave. Ekziston mundësia më kryer në vitin 2020, po veç i shohim tash procedurat e tjera të cilat sepse komuna e Gjakovës me performancë të hyrave është një rritje prej 700.000 euro, kem kaluar në buxhet suplementar, automatikisht ato mjete kalojnë në investime të tjera të cilat agoni më herët ata nuk kanë plan strategjik, që kjo është plani strategjik. Në arsim mos më ndodh asnjë me pas investime në shkolla, qoftë me lymje, qoftë me nyje sanitare, qoftë me nxëmje qendrore. Mirëmbajtje të rregullta që është dashur me ndodh edhe mos më u përmend në shekullin 21. Po shaka me bota çka është gjendja. Agon, po e shihni ju situatën në arsim. Po lidhna pak me investimet që po ndodhin në komunë, investimet po ndodhin zakonisht, domethënë, janë shumicën e rasteve në rrugë, kanalizim dhe ujësjellës, janë që na kemi kritikuar edhe këto muaj edhe na si ku kemi kandidu për zgjedhje lokale na kemi garantuar që për 4 vjet këto gjëra kanë më kry, kjo nuk është ndaj arritje e madhe për shkak se jemi në shekullin 21, mos me pas fshatrat tona kanalizim e ujësjellës. Edhe në Prishtinë nuk kanë fshatrat. Fshati Emri Manishta nuk ka ende as kanalizim as ujësjellës. Unë po them, nuk është arritje e madhe për shkak se duhen më bë këto gjëra se jemi në shekullin 21, po për shkak të qeverisjes prej mas luftës që ka ndodhur në komunën e Gjakovës, tash nuk po folim për komuna tjera, po flasim për Gjakovë, kemi pas shancat, kemi pas krejt predispozitat me kry këto punë, po për shkak të vjedhjeve, për shkak të manipulimit me tender, për shkak se duhet mi çu një rrugë afër deri te shtëpia vet një zyrtare, kështu edhe janë me ato që janë kryesor në Po investohet në asfalt, është rruga me 4 korsi që çon në Prizren dhe karshi saj po bëhet edhe autostrada. Kjo është temë pakës të cilën duhet më ulna mi diskutu bashkarisht çështjen e autostradës dhe magjistraleve. Parimisht nuk kemi kundër autostradës, po në mënyrën që ka ndodhur është totalisht gabim. Praktik po. Totalisht gabim. Autostrada po shkon paralelisht me magjistralet, po kalon kurba ose trajektoria autostradës po shkon andaj ka kanë parcela partit njerëz të afërt me partit në pushtet. Na do dalim me këto gjetje shumë shpejt. Hyrje idealet nuk janë planifikuar si duhet. Përndryshe zona ekonomike amerikane, autostrada kalon përmes zonës ekonomike amerikane dhe 200 metra larg tranzitit që çon po ka pastaj në fshatra bëhen disa kthesa që nuk lejohen ato me standardet të autostradave. Gjithsesi që kjo është temë ndoshta që më shumë i përket aspektit nacional, por nuk është që nuk do ta japim edhe ne mendimin ton bashkë me profesionistë, për shkak se është një projekt i cili ma shumë është planifikuar se si me vjet 200-300 milion përmes shpensimeve, se sa për një investim që mundet me zhvillu rajonet e caktuara. Po nëse mund më nalën te buxheti që përmendni drejtori, buxheti po flas shlirë se kam qenë unë pjesë e programit që ka hartuar vetëvendosja për zgjedhje komunale, kandidatin që kemi pas.
buxheti u kon me kornizave të mesme buxhetore mu rrit në 7 milion edhe 9 milion. Buxheti me inkasim të brendshëm. Pastaj përket organeve institucionale, domethënë organeve komunale për mi inkasu çato mjete. Po plani me kornizave të mesme buxhetore u kon të rrit. Nuk është po kjo që duhet m'ia njoft kësaj qeverie një merit ose një sukses është që ka arrit mi inkasu ato mjete. Mi arrit dhe ka dalë në 500 milion më shumë 500.000 euro më shumë mjete të inkasuar se planifikimi. Po kritika jonë ka qenë se shumë zëra buxhetor, do thonë nëse marrim në shifër, afër 40% e zërave buxhetor janë në parashikim. Do të thonë na kemi parashiku, po marrim shembull 10 euro, i kemi inkasuar 7 euro, 8 euro. Po nëse këto shkojnë më shumë më të mëdha. Po janë disa zëra buxhetor me të cilat u rrit buxheti shumë. Janë dënimet në trafik, ku ne kemi planifikuar 250.000 euro pavarësisht, se tash me shifra të sakta nuk po më mend, dhe kemi inkasuar 550.000 euro. Automatikisht ajo qet buxhetin në plus. Pastaj te lejet e ndërtimit e kena kavarcy buxhetin më shumë se 2 fishin. Domethënë ne kemi planifikuar pavarësisht 250.000 deri në 300.000 euro për më shumë për leje ndërtimi, ne kemi shkuar kemi bë gati 600.000 euro leje ndërtimi që kemi lëshu. Përndryshe Prishtina ka rreth 120 leje, Komuna e Gjakovës leje ndërtimi, Komuna e Gjakovës ka 80 leje, Peja i ka 9 leje, Prizreni ka 19 leje, domethënë Gjakova me leje ndërtimi po shkon ka Prishtina, edhe rastisht kam thonë që Gjakova është në një fazë. Ka zhvillim pa ka rregull drejtor. Po janë kriteret. Rregull nuk ka. Janë kriteret edhe kjo kallëzon në vitin 2018 se nëse ka pas kërkesa për leje ndërtimi, ka zhvillim ekonomik. Janë kërkesat e qytetarëve, janë kërkesat e qytetarëve. Çu matni jo, aga. Që nëse pyetja shtrohet kush po i blen ato banesa. Po plotëson standardet për ndërtimin e tyre. Nëse i shikojmë, nëse ka shumë kritere që një leje ndërtimit për më vonë do të plotësuar ato kritere nga bizneset e ndërtimit. Të gjitha kritikuar shumë kjo çështje. Të gjitha lejet e ndërtimit të cilat janë nga drejtoria e urbanizmit i kanë plotësuar kriteret. Sepse janë disa faza, edhe atë ne diskutojmë pjesën e planit të hyrave. Ti nuk mundesh me pasën kriter prit se kom të kalu planin e hyrave nuk duhet të shumë leje. Edhe ajo ka tregu vjet se në komunën e Gjakovës ka pas ndërtime të cilat janë bërë konform rregullat të drejtorisë së urbanizmit. Derisa mund të kenë investimet kapitale për komunët që janë kompetent janë drejtori i financave për këtë punë. Gjatë përgatitjes së buxhetit ti i cakton disa kritere. Një ndër kriteret është edhe rrujtja e investimeve kapitale, bilen kuotën 30%. Bilen qitë kuotë, sepse buxhetohen pagat dhe meditjet, edhe mund të këshysh a është qeveria luksit apo qeveria investimeve. Nëse ti shkon në pjesën e subvencioneve, ose shkon tek mallat e shërbimit, ose shkon në kategorinë tjetër, automatikisht i zvoglohen investimet kapitale. Një ndër kriteret e qeverisë gjinja është rritja e investimeve bile minimum në kuotën 30% të buxhetit komunës. Kjo ka ndikuar të rritja e investimeve kapitale, se edhe në kaluarën ka pas këtë buxhet, po janë rrit subvencionet për 200.000, janë rrit mallat e shërbimit, është kurba se shirë, janë fakte që janë të publikuar. Jemi pothuajse në fund të emisionit, dëshiroj ta prekim pak edhe kulturën. Si është gjendja me kulturë në komunën e Gjakovës? Ne përfshim, po flasim për kulturë, përfshim komplet drejtorinë, sportin edhe rinin. Ne kemi qenë komuna e parë që kemi ndarë një zë buxhetor posaçërisht për rinin. Edhe kjo ka qenë iniciative shoqërisë civile dhe do të thonë opozita pak e ka shtyr këtë proces dhe kemi gjetë mirë kuptim në mandatin e kaluar edhe për qeverisë komunale. Po për rinin jemi vetmja komunë e madhe e cila nuk kemi qendër rinore. Është tash në klarifikim. Nuk kemi qendër rinore dhe ne duhet mi bë. Është qendra. Është ty punu. Atu punu. Duhet të bëhet sa më shpejt qendra rinore dhe të sa i përket kulturës ne japim subvencione, se këto i përkasin drejtorit mi shpjegu, subvencione japim të teatrit qytetit, po prapë them nuk ka një plan, edhe në sport nuk ka një plan, na po japim pare. 40.000 euro tash kemi me klubit vllaznimi, vjetja kemi jap 45.000, nuk kemi strategji
na po i japim, po nuk po dim ku pëdojmë i quat, çka pëdojmë me bëma ato parë, veç të mbijeton klubi. Jo, duhet një strategji komplet sportit për me nxjerr talentat të ri. Duhet me fillu prej shkollave fillore, mi përfshi shkollat e mesme, mu përfshi shkollat e futbollit edhe sporteve tjera dhe pastaj e din sakt se ku i ka i qenë parë dhe çka kime nxjerr me ato parë. A ka strategji? Për momentin na po japim parë për klubet, pa pas një ide të qartë se ku na ka dojmë mi qit këtë punë. Tek sporti edhe në fushat zgjedhore kryetari i komunës e ka përcaktuar se do të investohet në shkollat futbollit, në shkollat handbollit, në shkollat e tjera për të nxjerrë talenta. Tek rasti i vllaznimit, vllaznimi është brand. Në ndeshje më shku me këtyre ki 6.000 shikues, edhe normal që komuna Gjakovës duhet me bëj investimet sepse është ikona jonë. Janë plane strategjike për vllaznimin për me shku në shoqëri aksionare, mirën të organet kompetente për këtë punë, se praktikisht është OJQ, ndërsa tek subvencionet në kulturë kisha thënë janë 150 mijë të ndane për sportin, për teatrën, për rinin që diskutoj agoni, dhe shkojnë në fazat në bazë të komisioneve. Një san është interesant sepse diskutim me drejtoreshin e kulturës, nëse vjetin kanë 30 kërkesa për subvencion, tash janë 70. Kriteret për shpërndarjen e tyre janë në rregull në bazë të rregullores e Ministrisë së Financave dhe buxheti i komunës është 20 mijë euro më shumë se viti i kaluar sepse kërkesat për subvencione nga klubet është më madhe se vitet e kaluara. Ndëruar, faleminderit shumë që ishit në studion e RTK-s dhe bëm bashkë këtë bisedë. Faleminderit nëse munda vetëm për shkurt edhe një. Po, patjetër. Ne po flasim për sistemin për ikjen e trive e gjitha këtu është sistem në fakt këtu problemin kryesor ka sistemi drejtësisë. Dhe unë po shfrytëzoj këtë studio për mi bëu thirrje edhe qytetarëve Gjakovës që të premten të dalim dhe të protestojmë tek kryeprokurori për shkarkimin e tij për shkak se gjanat janë bëu gjitha publike, shkelet janë bëu publike, po ai qysh i ka mbyll vesh të syt, prandaj ne duhet me reagu për ndryshe kena më përballë kërkesë. Vetë vendosja e thatë vetën. Unë kam kërkesën se trit e Gjakovës të gjejnë veten në Gjakovë, të punojnë për vendin tonë. Çdo kërkesë e tyre është mirë kuptueshme për ne dhe ne do të mbështesim si komunë, qoftë në linja buxhetore që janë caktuar, po dhe linjën e buxhetore të kryetarit. Ndërsa për drejtësinë e kisha thënë vetë një sen, aty është larg duart nga drejtësia i ka punë të veta. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, kaq kishim për këtë pjesë të studios së hapur. Takohemi me lajmet orës 11.